Quinn YouTubera, Quinn i gamera, mirë se ardhët në Gamecast TV. Unë me Metsi jam shtu me Shukin, me Kanin, me Gafin, edhe me Ndritin, që qysh përbojnë ata hile. Ej, këtheoni. Këtheoni, këtheoni, këtheoni hile. Përshëndetje, përshëndetje. A që u ktheva. Qërë, meni ere kanë bo hile. Tash në se nëzini parën vend. Valoj u ktheva, unë u ktheva, i fundit jam. Aj, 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 të la vergjia. Po e Ndrit. O e ka prej këmiju se është andi të ndigu muzik. Edhe ty ka një burë bon hile edhe të na tik edhe të na nuk i ndijet zoni. Devo, ras ka një, asa mirë hile zoni. Ura asa une. Puta, para me ndoje, une jo mi fundit. Shukja e bon të këti mori, shukji. Pse e ko marrë që t'kerë mërë e vla, pse mërë e sekundë. Ma marrë i shpecina? Bon të këti mori, shukji. E mutë. E, une jo mi fundit. Nuk bon kështu. Nuk o ferë. Ule e para fundit. A pës, leci. Jo, jo, më sëm prit. Pa është kështu, pa është kështu i fundit dhe dojnë jam. Lec pës. Sko të dërë. Veç Shukin jeke, më se le Shukin me nëzun të panë. A dhe që une e kom për para Shukin. E, mirë. Se lo ato me ditë që shka po. Jom të i kalu Double Ride-a, ty bendiv shaqysh. Po që ke kjerë mërzit. Qëfar tunel a kini me itë, a kini me ti e... Ma mëre! E para herë një teme mi hungër qëto flutra. I sa ti e? I pestim se is... DNF King is back. Po e mora që kjerë burë palidhe që kjerë. DNF King is back. Edhe këtë mu bo. A e si... Kini fat... Kini fat ju. Se u zgjidh kjeri vetë. Këto runde janë, një a dy. Që kjo kjeri shajze. Po se mërdi. Qua t'keri palidhi. Am kini ik. Ju mbo dënë fë king. Une një minutë ku mi zemër. O ik, bosh zote me qëto minuta më su falj. Një minutë, dy minuta. Si ekonomist, du t'me ta kalzu në umë një sakë. Qka kjo piramid mërë vlo? Une e nes të piramide, mi u adin kure kini kalu këto. Ato nga moti e kena kallu me. Qëvar muzika si Michael Jacksonit ja ka njësej? Që që shion shukat gjinja vla, o zdi pëse po shukat gjinja. Oh, kena i, loj kena i. Aaa, zbonë kështu. Ajë që... Që më gnuhi mas mu e kanë ka? Tjetër loj. Me njerë, po ta marri i erë. Shkaj të goj e cizje. Erë të bëta s'kim ka dashin ku ta marri. Ej. Oh, dy lopa ta kini me dia. Ej, Bill Gates. Ej, one jam Kane West, jo Bill Gates. Unë ta asi bro. Se shuki ti dy lopa e ha, në dytin hine ha. I svet poshtë po. Shti ngullet e ka marak në pun më gullë. Por zote që ma ngullë diku shuki nëse ngullë një burë. I mirë e mërë, i mirë e shuki. Shti më njerë ha. Mu ka zgjirë kjeri vetë. O s'ka shuki dhe i sa o me mu që filloj s'deli parja i. Po thush ha? Po thom thash. Po thom thash, dhe shta me thash. Që e ndriti ka morë në pozicion të fortaj. U shukataj. U shukataj. Jo, Andi të ndiku, Andi vloj vetë të ndiku muzike, së mundet mi e ndalë, që shtu që u duft me ndalë mikrofonin. Aj mundet me nani neve, na ato së në njim. Kani? Edhe mundet të më sësë në qasë. Shumë erë në mirë, ki kani. E, shfar kjerëve kini marë jo? Po du me të zërë jashtë kani. E, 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 a e dini që ka trese qëta? Ba, e përshë përshë mutë! A e dini se qëta shëmë lapë ty? Unë po të... Ka mu këty e ndonë! Po të apoj me qune... Lërgë jom, i jo. A, që ka dërë që e lërgë mërë mërë? Minutoshën atë a kalëgjoj, 1.7. Jo, mërë. Po mi u mytë, ej. Po mi u mytë dytin mapës. Veç fatë kini pasë që e ku marrë këtë qenef këtë kjerë. Goj, Kiko, Kiko! 25 sekunda. Veci, veci! Amo, të në fukin ku vjenë. Të në fukin ka herës kalu në gara. Edhe... Të në fukin. Ha? Shupa ku një është. Zdi pse? E ta shumë. Edhe të në fukin. Rota që ka i kini e fatë. Is back. Yeah, I am Nishi. Yes, thank you. A jeni gati tash? Gati.
Ajde, gati për të qefi. Atomik 72. Karboni kom krilat. Karbon. Karboni paska, karbon. Ajde, gati për një kuptare 3. Po, toni në gati, ajde, gati ju. Po shkaj në nusë të ma. Qashtu, shtu ju një. Kena nusë e ty të bo. Ndiko shë hanë për juve. O! Kushe, kushe shkoj? Shtyjëm për ma, shtyjëm me ti. Qa? Kanin njekini. Po, kanin, ketë mas kanin. Po, be, lemë i rralti, ej, lemë të jetë të jetë. O! Bravo, e, qam ka pështu shkoj. Kur, mas ri. Wow, wow! Qka janë mërgo të këta topa? Qe kë? Kanush! Kusha për mas? Kanush! Kusha për mas, mas bladhëm rrë. Kena qef në asë dhe kimit një hongër. Ku, ku? I në pak me që. Mare Big Mama, shvite. Big Mama. Qi shuki pas mëve? Qi shuki pas mëve hongëra? Se më blokoj për vla. Trilec! Shtu i një kanin e! Gapin, gapin, jo mu kanin! Sa më i pari? Aaaaaaah! A unë gullë t'i kusha? Aaaaaah! Quki! Ajë si skater! Mo mos më rutullo ta! Aaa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 a
që po na shpall luft. Kush është luft? Shtyuni amanet, shtyuni. Akani, akani. O me po. Kon ka bitë ti mec. Shtyuni se imron ti on bre. A e ndriti kanë lakon bre, më do të thotë. Meci, meci të lyp buk për veti. Pish. Salapa e qëtu. Stop. Hajde tash duhet më mbajt mirë. A për matë që po mbjek këma kani. Tonina, tonina opet njëti në vend. E kani qire me shpekësit male. Ke qapi ko kanë shute. Skoder, që ti një dhe pak majoneze do kry. Bo, të dhe. Shuto, bla. Që ki qëtëri, që ki qëtëri. Hajde shukin tash ta njëki. O, të njëki ti. O, pse vërë? Që unë i fundit jam. Që e shuki ro. Ja. Ju e ndriti e angën. Mo. Sa ngalli i qijem. Sa ngalli qijem po. O bo. Më së mik një shumë. Më së mik një shumë. Shuki be like, edhe 7 sekunde jam për plus. Për një me a. Qëtu pak pare këm gabu. O bë shuka, o bë shuka. A që shë rakësë një të po. Mo mërë mos mërë të lo mërë tje, e normal. A po të veta që shu... Këthyt të mna. Ec me më buk nena? Jo. A kështu ja hi këtina. Shuk i bi like. As po visha? Shuk i bi like. Ja. Që këta dit. Shumë. Shumë bejo komik. Ale dhe të shuj. Qa me bo vërë shuj të tje, edhe i që shfar atmosfere këtu ka bot. Ti rrëgje vetë. Pritëm, pritëm, kushtu. Jo marrë lakmi. Pse? Pse une e vetë ju plot. O për qëta amëll. Shumë kibi lajkë, që këta dytë të të bo qilë. A e driti, shkoj. Më mërë. Më mërë mos të shokë keqap. Mo! Mo në fund! Mo në fund ta! E angër, e angër kafi, e angër kafi, e angër kafi! E angër po si do t'kec! Qishtu vula me e ndritin kec! E angër kafi! Rash, mala! Una të lej mori! Rikli! Rikli! Rash, të t'i o, kuku, kleva në fund janë qif! Në fund e dhone... Bravo, bravo! Ani tha sekundat qyri! Bravo, bravo, bravo! O, la vet ju lashune! Kërë jemi preferu në kyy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 
zbon shtu. A, s'u kone dejt. O, ka dole bre. Zbon shtu mor burë. Pa bu të ferati pi laj. A, kurçan mas të jam, mos bë, thot kam. O, kurçani, kur mos kime në zonë. O, ka me të zonë, kurçan. Këtë kjerë jam të po dora për ertë parë, këtë kjerë se uqi venin e parë e marë këtë unë. Mo, mo mërë. Kurçan, ka zoa. Këta dyta tjetë u bollu. Mo, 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 mo. Po ti pesë kit. Asi ki kalja. Jo, jo. Shuki mëre. Ai pesë ta shuki. Kur e gjyta poshtë. U mu. Shuki, shuki. Asi, po shuki. Mu. Po ferati bi like. A mëre, guardian mbas në kije. Vjen kesë më mëzaj mo. Ani, ani. Ska shvjen ti. O, mu dhim të... Skip stream, skip stream. Kur... Dhim të vallaj. Më shko që ndi kurdojnë. Tu dosht... Tu dosht mi ndru kamerat e hongra. E që është du kurdojnë dhe ti. Po skodar, që ku... Që ku ki? Që ku je? E që? Ja, zore ki... Më daj dyti. Shti në kurës prapti, në shkim balak. A ja, ja. Kush, e shërti, e ki shto shkrume. Shumër më s'fot palidhi. Më sëm tut. E shërt. Kale shk... Shuk i sot i për shkruen që i në kani? Mi dyti. Për një me ha? Dhe? Dhe? Mo! Mo tac! T'ka zohat! Op, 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 kani? Edhe ti shkove... Kani ma kishka në rotën kani. E që shto? Loj rotën ma kishka në rotën. I katër ti tash e. Qaj të pojnë me rotën. Loj rotën ma kishka në rotën. Ik bërshu në shoshat. I këbëndrit? I pjesi dola, ka e no. Po unë dhe ta zgjith që e që t'ket. A rat dyta? A rat është bëse im shloha, gafi t'im shloha. Vëllaj, ma ka shtramu rotën e kjerit të formë. Më zbaj garet. Vëllaj, po. Unë e zdi ka në kalova vëllave që ma qiti dyti në vend. Eze, dhe si... Unë neve në kalove, mu e ndritit, që? Ajde, që për dyti në vend, shkojmë pak. Shumë e kom kjerit në mira. Për maskanit. Gafi, për herë të parë me kjerin e preferon të po gara. Shumë e ko letë që kë gafi. Se sa e rëbëj në sti mune me video tjetër pesha të lujtë gëta. Ma në të pësho? Jo, jo. Po për cilën zeme, mos tani. Që tu e driti u ka shtu i poshtë, ka dole. Pse qa u bo, arove gafi, ja? Et, ja. Po qka? Shlikbari! Ku ku kërconi i pari? U shajze! Se shajze? Se ma t'i pari, u shajze që kru me ki me upën. Ma bre, ma bre, ma! Shajze! E, që mur të thesh? Shukim pali! Prit kani që po vi! Ajde këtë! Kani! Kërconi të zu? Kani! A! Vesh të bujmë njëre. Kërcan, isha Allah i fundit jetë. Shujta se është një vol ride. Mundet me... Me... Defekt me poske jam. Po. Kam zullë. Qa vendaj di syt për ti me... Miro, miro. Kap që ha buti venin e por... Pove shko bu. U shukat di shka. Pari dhe jam i pari jam. Ta shdulli pari. E më rrita kurqinin. Mo! Qoj, qoj, urzoj, urzoj. I kurqin se s'ko pak me mar me ti. I ka tje... Eee... Sni, më sni! Shit, për pak është të rrë! A srove, a? Që ashtë të zilë? O, shit! A, dërsta me ta i! Dërsta me ta ka një ova! A, dërsta me ta i, më bu! Diti kani, vishë për ti! Që ashtë, ditë, më se le, urzoje, që mu shme urzuon? Jes, venin i parë! A, ma më intern, venin e parë! Bravo, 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 ishte gara e fortë! Ishte. Ju dua e zemat e mine si ju ka pëlqy që kjo gorë. Boni share, boni like, boni subscribe edhe linkat e këtynve janonëve të mi i kini në description. Shijem video në anshme.